Për balë çmimeve që vijojnë të rritin dhe kostove të shtuara të jetesës, ndihma ekonomike është e pamjaftueshme. Ky fakt pranohet edhe nga vetë Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, e cila propozon ndryshim të kësaj skeme. Në strategjinë kombëtare 2024-2030, thuhet se pavarësisht rritjeve ndër vite të vlerës së ndihmës ekonomike, përsëri ajo mbetet e pamjaftueshme për të shmangur rrezikun për të qenë i varfër. Pagesa e ndihmës ekonomike rezulton ende e ulët në raport me kufirin e të ardhurave në rrezik varfërie apo me pagën minimale. Ndikimi i programit të ndihmës ekonomike në reduktimin e rrezikut nga varfëria është i kufizuar. Në fund të vitit 2021 ishin më shumë se 622.000 qytetarë shqiptar që jetonin në prag të kufirit për të qenë i varfër. Që një person të konsiderohet në prag varfërie, duhet të ketë ardhura vjetore 191.7000 lekë ose 15.000 lekë në muaj. Ndërsa përfitimet që jep skema kombëtare e ndihmës ekonomike janë shumë më të ulta, pasi pagesat mujore variojnë nga 1.800 lekë deri në 9.900 lekë për familje dhe jo për individ. Po ashtu sipas strategjisë duhet të ndryshohet edhe formula e pikëzimit, pasi është arritur në përfundim që nuk identifikon të gjithë nevojtarët. Koeficientët e formulës së pikëzimit vlerësohen të jenë të vjetërsuar për shkak të ndryshimit të kushteve materiale dhe sociale, krahasuar me kohën kur u aprovua ky instrument. Në dokument thuhet se pavarësisht të gjitha përpjekjeve, vetëm 3% e popullsisë u nxorr nga rreziku i varfërisë. Aktualisht buxheti që shkon për ndihmën ekonomike është sa 0.3% e prodhimit të brendshëm bruto dhe në vitin 2022 mbështeti 64.000 familje në ndihmë ekonomike me 226.000 anëtarë në total.